Çiftlik quhet një fshat i hershëm i bashkisë së Kunispolit. Fshat me banor gjysmë autokton dhe gjysmë të ardhur nga Çamëria, një fshat tepër i favorizuar nga klima e butë që gjithnjë ka patur si traditë, buqësin më tepër se sa blegtorin. Fshati Çiftlik ka qenë një fshat me 4 fise, 5 fise, fshat i vogël shumë. Në atë periudhë pasandaj kur erdhën çamët, u zjerua fshati. Dhe tani është bërë më tepër nga ta, qamë se sa që fliqot vëndës. Fshati jonë është bërë kooperativa e dytë e Republikës, fshati Çiftlik. Me qenë se u bënë kooperativ, i sistemuan në fshatë. Sot ka në fshatin Çiftlik rreth 800 banor, baza ekonomike e të cilve përveç shmërgimit është dukshëm buqësia. Fshati ka potencial të madh të zhvillimit të agroturizmit, pasi dogana që lidh Konispolin me Greqinë është e për afër, dhe Saranda që mirëpret një numër të lartë turistësh, po ashtu. Po, fushat të gjitha i kanë bjellë mandarina, ulli, djemë të fushatit tonë, një vati, kalojnë këtu, vend punojnë në peshkim në Greqi, këhen. A i mali atë e kisomin Quka, i thomin neve, atë kanë vatu turista, kanë arru dhe të nga Amerika. Fshati Çiftlik ka një pozicion të favorshëm që e bën atë të tepër atraktiv dhe në lidhje të bukur mes terenit fushor dhe atij malor.